Nëse një fëmijë kish ardhë në bashkëjetesë, po flas jo vetë, po flas nëse ti je në lidhje, je në proces, ti ke m'u martu, po është tu ardhë një, po vjen një fëmijë, po ndodh, është i mirëseardhur. Absolutisht. Martesën, mas dy vjetëve. Kur, kur të rritet beba. Po. No, nuk e, nuk e moj ato, nuk e menoj ato që gjithqysh m'u martu për me bo një fëmijë, nëse vjen fëmija, mirë se vjen, Po, a martohen plot njerëz me idenë m'u riprodhu, menoj që që kjo është njona prej arsyeve pse njerëzit martohen, një prej arsyeve. Po, po ne për shembull vazhdimisht thamë, jo, na na vazhdimisht Jo. Na vazhdimisht thamë që martesa krijon kërkon një siguri, një stabilitet për me arrit te martesa. Fëmiu a nuk kërkon stabilitet edhe diçka Vlera më shumë. Me vlera që i duhet një martesë, një garancion edhe fëmijës që ju jeni bashkë? Mu për mendimin tem, më fal, për mendimin tem mendoj që po, për shkak që hyjnë shumë gjona tjera mandej. Në bashkëjetesë për mendimin tem fëmija shumë dëmtohet, po njëkohësisht edhe Janë gjona që janë emocionale, na nuk i mendojmë, po që kanë pasoja më. E se fëmija s'e din ai. Jo, po përderisa nuk nuk ki fëmijë edhe nuk, që kjo është që nuk mundesh me kuptu ato, atë lidhjen edhe atë, atë pjesën që përderisa s'ki fëmijë, në momentin që bën fëmijë ke me kuptu çka është. Blon, nuk po insistoj në atë aspektin Jo, jo, me bo fëmijë pa absolutisht, martesë, po. po, po Jo, flas nëse veç nëse ti je në ndodh. proces, je Jo, po, në po, bashkëjetesë, pe- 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 e ki planin, pe flas idenë edhe për në mu atë martu. pjesë. Se derisa ti e nis një proces, një fëmijë në këtë rast ose i Po. ndodh ai se në një lidhje. Po në fakt është shumë normale sot sepse doktorat i martojnë shumë çifte. Për shembull mu para 20 vjetëve më ka martu për shkak që unë kom met shtatzan para se me u martu. E gja që është normale, unë e kom nda mendjen tem. Po. Po martesa duhet të ndodhë pas kësaj. Për shembull, nëse kish ndodhë gjatë kësaj rrugës, unë nuk e kisha përshpejtu martesën, veç pse është tu ardhë beba. Menimi jem. E kisha prit, bebën me ardhë, mas ne kisha dashtë, e kisha dashtë me bo një një dasëm. Unë isha mundu edhe me shtu martesën. Na për shembull me mumi të edhe me bo djalin synet, dhe që ditë edhe mu martu edhe me bo synet, edhe. Po. Me bo dy për një ditë, ama e rrugës është mu martu. Po, ma edhe, që kjo është shumë... Me marrë me kjere, me pru n'shpi, edhe tani me E tani aty s'përzina, qysh e merr nuk ka lidhje, qysh e merr s'ka lidhje. Mos bo ma evropian se që jemi. Po, s'ba, nuk mumi ashtu. Unë jam, edhe jo, unë jam me pak me... Ja, do një jam, me kompetencë. Po na thot fundi. Ate, pe gjejmë një mes. E bojmë një martesë shtu me letra, E bojmë martesën me letra, dasmën e bojmë mas 3 vjetëve. Po s'o problem de, absolutisht, tamam puna. A prapë prap po dalim te ajo se si bashkëjetesa, si martesa për mu prap janë e njëjta. Edhe në fund prap po mungon s'ki ku shkon si mu martu, kështu ma mirë Me fillim. Marto me kohë. Okej, më fal nëse e kom tepru sot. Jo, më i heq. Po besoj... Sot po ta falim. Jo, jo, kur është në pyetje diçka e.